Procedurat ligjore janë të parashikuar në 123 kodit zgjedhor dhe në bazë këtij neni Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr tabelat e rezultateve nga gazetarët e Tiranës, do t'i bëjë një verifikim atyre për mënyrën se si është pasqyruar rezultati dhe brenda 48 orëve nga momenti që do t'i mbledhë gjitha tabelat, do të ketë një tabelë përmbledhëse për rezultatin e Tiranës. Deri tani kanë arritur më shumë se gjysma e tabelave, do të vinë besoj sot edhe të tjerat. Zoti Ristani, ka një pretendim që shumë fletë votimit të kandidatëve për kryetar bashkie janë ndërgjegjë gabimisht në kutitë e kandidatëve të mirë bashkisë ose të këshillave bashkiake. Çfarë do të bëhet në këtë rast? Nuk mund t'ju them se çfarë do të bëhet në këtë rast. Kompetente për të vendosur për rastin konkret është KZZ-ja për kace ku ka ndodhur fenomeni dhe më pas subjektet elektorale nëse do të kenë ankim për vendimin e këtij. Gjatë konkrete për më shpallë që sot? Lista dhe toshi fillon nga momenti që vjen në tabela e fundit në Komisionin Gjendror të Gjedhjeve. Ku parë shikoj rezultati përfundimtar? Atëherë rezultati përfundimtar është tjetër gjë, rezultati përfundimtar është mas mbarimit procesit ankimor. Tabela përmbledhjes së rezultateve është brenda 48 orëve nga momenti që vjen tabela e fundit. Kisë si u keni lënë një afat, le të themi këtë zëve për t'i dorëzuar? Janë duke i dorëzuar, besoj që sot duhet të mbarojë si proces.